Jeta private e liderit demokrat Sali Berisha gjithmonë ka patur mjaft kuriozitet, por ajo që ka rënë më shumë në sy ka qenë fakti se ai nuk ka qenë asnjëherë dakord me martesën e parë të Shkëlqenit me Sadien. Burime pranë familjes Berisha shprehen se ai nuk ishte dakord për disa arsye. E para ishte fakti se bashkëshortja e Shkëlqenit ishte disa vite më e madhe, njëkohësisht ajo ka qenë e divorcuar dhe me fëmijë kur vendosi të martohej me Shkëlqenin. Qëndrimi i Berishës ishte jo e prerë dhe për këtë arsye ai nuk mori pjesë në dasmën e të birit. Por kjo ftohtësi e prindërve ndikoi dhe në jetën e çiftit. Pasi erdhën në jetë dy fëmijë, Shkëlqeni vendosi të divorcohet dhe u kthye në Shqipëri për të vijuar jetën, i fokusuar kryesisht në biznes. Ish-gruaja e Shkëlqenit, Sadia, nuk e ka mohuar asnjëherë faktin se vjerri i saj nuk e ka patur për zemër, por ndonjëherë rastësia të vë përpara disa situatave të paparashikuara. Në një dasëm të një çifti VIP në Tiranë janë takuar rastësisht Sali Berisha me ish bashkëshorten e Shkëlqenit. Të dyja palët kanë qenë të ftuara te njëjta dasëm. Këtë moment e ka treguar vetë Sadia, e cila u shpreh: "Duke ditur marrëdhënien që kemi patur, u ndjeva emocionuar kur takova prindrit e ish bashkëshortit tim. Berisha e kuptoi që po ndihesha në siklet dhe më tha: ne të respektojmë dhe të duam, dhe duam të kemi marrëdhënie të mira me ty, sepse ti je mamaja e nipit dhe mbesës ime." Edhe pse ai ka patur shumë të vështirë të më pranonte si nusën e djalit, tani e kuptova se mes nesh ka mbetur një marrëdhënie respekti. Pas divorcit nga Shkëlqeni, Sadia është lidhur me një biznesmen të fuqishëm suedez.